ditur malin kote, tu i prek lule, gjith me dorë, vesh një kofshmat bukrin shkotër, ty të gjitha lule bon. Je ëmbëllën por e plonë, dy të kërkoj unë tash sa motë, tash sa motë unë ty të kërkoj, vi me ty e në tënë të qoj. Eja, eja, lule por, ze me ty do thur kuro. Eja, eja, lule por, ze me ty do thur kuro. Faleminderit. Do vazhdojmë, do i numrojmë deri aq sa mundemi. Pastaj kjo tregon që kemi energji. Mund të ta humbim fillin. Me vullnet, me dashuri e kështu e kështu. Atëherë sa i përket dashurisë, meqense e përmendi Flora dhe un po ndërlidhem kështu pa bër plan fare, edhe sot do të ketë një histori dashurie deri diku. Vetëm dia zbulova se prita dot pa ju tregu shikuesve që edhe sot kemi një super familje, përveç të bukur, edhe një familje të shëndosh. Kjo është kryesoria. Ky është fakti. E se sa dashuri ka aty, do ta shohim vetëm pas pak kur do i kemi në studio dhe do t'rregojnë mënyrën se si ata funksionojnë në shtëpi dhe sa janë të përkushtuar për njëri tjetrin, për të ndihmuar, për të arritur qëllimet e tyre në karrierë. Ajo çfarë duhet ta them unë është që fatkeqësisht kjo familje shumë shpejt do largohet nga Maqedonia për të vazhduar në një vend tjetër, se për cilin vend bëhet fjalë në pakt, besoj gjithë ju të cilët na keni ndjekur gjatë ditës, i keni parë ato promo të cilat ne kemi përgatitur dhe keni zbuluar edhe personazhin kryesor i cili vjen sot bashkë me familjen e tij për të ulur këtu, për të diskutuar për herë të parë dhe ekskluzivisht gjëra të cilat nuk i ka thënë asnjëherë më parë, sepse kjo paraqitje bëhet për herë të parë në fakt në një studio televizive si familje realisht. Absolutisht është ekskluzivitet me të gjitha. Dhe normalisht do të kemi shumë pyetje interesante të cilat do të gjejmë përgjigjen, a do të jenë interesante ose jo, ata nuk e di. Ngjet për të parë. Unë kam përshtypjen që do jenë shumë interesante. Flora, fillimisht të komplimentoj duke shumë bukur se dje të komplimentova, edhe pse ngjaje shumë me atë logon e pastelit. Pinky, faleminderit shumë Valon. Falenderojmë edhe Jonin për të super performancë. Ju dukeni shumë bukur si gjithmonë. Faleminderit. Dhe do kisha dashur që gjithmonë të jemi kështu bashkë. Po, të pandarë. Ka disa ditë të javës kur duhet të ndarë, fatkeqësisht. Që okay. Dhemi bashkë. Valon, tani është koha, sepse nuk duhet të humbas më tepër. Mund t'ja themi titullin, ose pa i thënë titullin, akoma se ka marrë. Si thua ti? Ta themi titullin ose jo? Temi vetëm emër mbi emër, pastaj titullin dhe diskutojmë këtë studio. Atëherë për herë të parë në studion e emisionit Pastel vjen Driton Kuqe, ai cili së shpejti në fakt do vazhdoi punën e tij si ambasadori dhe është ambasadori më i ri në vendin ton, do vazhdoi në Norvegji. Në Norvegji, ambasadori i Maqedonisë në Norvegji. Me bashkëshortën e tij Mimozën dhe dy djem, ndërkohë që Donikën e kemi në shtëpi e përshëndesim ne nga ekrani. Mund të vini. Okej, mund të vini, mund të vini në studio. Me shumë kënaqësi. Jeni nda? Përshëndetje me mutatje. Përshëndetje. Përshëndetje Dritori i Serdat. Bashkë me të bukuroshat. Më duke të e pas keni bën darje, na? Djali i babit, mamit edhe babit. Mund të akomodoni. Mund të akomodoni. Kështu ndodhe edhe dje, kishim dy djem të mamit fatkecisht. Po mirë, pak të në ti e keni vajzë. Mundesh me ukrenu që e ke dhe ti vajzën tale. Po, në fund shpëtum. Ashtu, mirë se vini, për herë të parë në studion e emisionit Pastel. Shumë kënaqësi që ju kemi bashkë. Faleminderit Mimoza që pranoi ftesën, meqense është hera e parë që është në një studio televizive, kështu që edhe po të ketë pak emocione, janë të tolerueshme, të kuptueshme plotësisht, apo jo? Është edhe për ne shumë kënaqësi që të na zbukuroni studion. Edhe me këta dy bukuroshat. Kemi Vatanin dhe Arvanitin, apo jo? Vatani është i vogli, Arvaniti është i madhi ose? Ja, kundër, thonë. Vatani është i madhi dhe Arvaniti i vogli. I dytë. Frajeri i familjes, më duket. Po, edhe sheri i shpirtit. Okej. Atëherë, meqense ju kemi për herë të parë si familje, gjëja e parë që duan ta dinë gjithë njerëzit, sigurisht është se si janë njoftuar Driton Kuqi dhe Mimoza, ku e gjete këtë vajzë Driton dhe si mbi gjitha e binde që ta kthesh në Maqedoni, duke marrë parasysh që Mimoza është lindur dhe është rritur në Norvegji, ta kthesh nga Norvegjia në Maqedoni. Me çfarë e binde me pak fjalë? Si e gënjeve? Pastaj Mimoza na tregon versionin e saj, se si ja ke vjedh zemrën. Mimoza... Këton sa vibe norvegjes kënë vetë vete. Këgja shumë. Këgja shumë. Nese, ishte viti 2011,
Atëherë kur në vetën ndjeja se jam ambicios për shumë gjëra dhe se më duhet diçka të qetësohem nga energjia rinore edhe të stabilizohem që më pas të filloj hapat një nga një, kry magistraturën, doktoraturën. Do më thonë, e kam pas me shkollë, e kam ditë sakt se ku duhet të mri. Dhe është një thënie apo kategori fetare ku edukimi i fëmijut fillon nga përzgjedhja e nënës. Shumë e vërtetë. Kështu që e kisha shumë me rëndësi këtë përzgjedhje. Pastaj tjerat janë shumë tash ndoshta edhe jo me rëndësi se Nena intereson ku jeni njoftu për herë të parë. Për këtë ne jemi kurioz bashkë me publikun. Si ka qenë takimi juaj i parë, si ka ndodhur që jeni njoftu? Ka qenë në pushim me Mimoza këtu, si e ke taku? Këto detaje na intereson, na e tuaj Mimoza ti. Po. Unë asaj kohë isha mergimtare. Sekret gurbeçare që vishim çdo pushime, çdo verë. Vajza e hallës ishte studente e dritonit, atëherë në fakultet, po. Edhe sigur se ja kishë mësi pak dritonit për mu, edhe filloj lavdratat në familje teme, në shpi, edhe për mu. Me pak erdi, fjallë pas ka pa potenciale, po, të dritonit për kushërinë dhe vetë. Okay. Erdi vera, edhe si rastësisht isha me vajzën e halës jashtë, edhe aty na pa dritoni, edhe aty i ndrum të në... Edhe Picasso, mi vodë. Ma bete, numrat, aty filloj tani. Dhe i ke takua rruga rastësisht dritonit, dhe i lokali. Po, ma mërmendja që ka qenë rastësisht komplet. Aty filloj tani. Mosë shenë shumë se në shpit një mozës dini version tjetër. Po, ne... Sot është koha që ta kuptojnë versionin e vërtet. Në kur nuk i kemi folë këto ma bete, dhe më thonë, në kërkan. Kështë që është hera e parë këtu që e folëmi. Ama vetëm vajza e halës e din versionin e vërtet. Ta zbulojmë vajzën e halës identitetin ose po e lëmë rehat? Jo, po e lëmë rehat. Ok, po e lëmë rehat. Edhe aty filloj. Bukur. Dritonë, ka qenë momenti i parë, themi, kur ti sa po e ke pa Mimozën dhe ke thënë me vete kjo është gruaja që do tjetë edhe nëna e fëmijëve të mi. Ka qenë kjo moment për ty? Po, me të parën kur e kam pa, kam mendu që është zgjidhje këtë problemeve rinore dhe atë fjershme. Zakonisht intuita nuk më gënjen, ndërsa rreth asaj se si e binda. Ej, po, kjo kryesorja. Kur jam sy diçka, pa tjetër mi dojmë qësh, kështu që okay. Mimoza në të vazhdojnë më dhe se si e kam bindë. Po, me që se ajo është bindë, që bindu. Mimoza si të bindi, dritoni që të kthehesh në Maqedoni, e përmenda që ti ke lindë dhe i rritë në Norvegji, kështu që të marrësh një vendim kaq të rëndësishëm në jetë, nuk është shumë e thjeshtë. Si u binde, si të bindi? U konë një vendim shumë të madhe, se nuk e njefshmi një, kërkush nuk e njef ke dritonin atëherë në familje, dhe ishmi jashtë, vetëm vishmi për pushime, vetëm familjen e njefshmi. Ama dritoni ishte edhe është, edhe tash është shumë i sinqert, ishte edhe asaj kohë, edhe politikën e ka posë qef edhe qysh atëherë, edhe tash, edhe Ashtu mbindi. Duke që ka përdor mirë politikën dhe diplomatinë edhe me ty, duke të ja ka rritë që në vidirin në fond. Jo, ama u koni sinqertë, gjithmonë u koni sinqertë dhe aty ma fitoj zemrën. Mimoza, ka pas në i premtim për asaj kohë që shiko, do bëhem i bashkë, sonjë ditë do bëhem ambasadori i Maqedonisë Norvegji dhe dhe ishë prapa për familjes. Jo, absolutikisht, se në fillim unë do isha dritonit vjera atje, se jetën vise isha të ndërtu atje, isha erri, isha në shkollë, isha dhe në punë, familjen gjithë i kisha atje, shoqërinë, gjithë shka. Edhe e pata lutë në një kohë vjera dhe atje, se edhe familja ishte, jo aqe sigurt a mund t'ja dalë unë më këty këtu, se jam lindë dhe jam rritë atje. Me një sistem dhe jetë tjetër atje? Po, me një sistem kretë tjetër, po. Amo, tani, dritoni, jo se është mirë këtu,
do e kesh jetën e mirë edhe edhe më të vërtet ja doli ashtu. Jo, edhe më të vërtet mbarë çfarë jetë bën dritona, edhe në Çajër po të bësh një jetë mirë. Kështu që çfarë ka? Jo, te që po e thot Mimoza, domethënë nuk e ke ofruar jetë keq, edhe Maqedonia po. Po, po. Ai përmenda për model jetese, për mua. Okej, në këtë. Ajo ishte çfarë ka Oslo më shumë se Çajër, ja. Asgjë s'ka më shumë. Ishte e garantuar që dritoni ishte një person i duhur për mua, për tjetë bashkëshorti, i në të ardhmon. Edhe kështu që edhe familja, 100% u ratu, po, në një farë mënyre, me familjen e dritonit. Tash edhe ma tepër, po të dritoni janë ratu, se dërtejnë. Po tash, po driton ti nga nga tjetër, a e ke ndjesë i përgjëtësi, me qenë se i ke dhënë shumë premtime, që do t'i ofrojë një jetë shumë të mirë në Maqedoni, dhe ndoshta a ke pas në momentet caktuara, ato dilema se a do t'ja dalë t'ja ofrojë këtë jetë që ja kam premtu, me qenë se është mësu me jetën në Norvegji dhe ta sjellësh në Maqedoni. Si e ke pas këtë pjesën e fillimit? Si është gjinë, themi, Mimoza në fillimet e saja në Maqedoni? Unë isha i bindur se Mimoza është figura femre e vërtet për mua. Tjerat ishin krejt jo shumë me rëndësi, pasi që unë në jetë, dhe me thënë, hapi shumë front dhe pastaj e vazhdoj me atë shohi me bëjmë. Pa dyshim se e kisha shumë me vështirësi dhe shumë përgjithësi të madhe. Mimoza, kur ka arë në shkup, ka pas dikon 19 apo 20 vjetë. Shumë e re, përgjithësi të madhe, dhe unë sa filova të marë kombet, si një i ri, dhe me thonë, dikon të 24 vite, edhe ti në fakt, kur jam martu, edhe kur jemi njoftu, dhe me thonë, kam qenë në ato vite, dhe me dhe mos se kam pas vështirësi, por nuk kam pas dyshim në sinceritetin, ngrohtësin familjare, që do t'ja ofroj unë, prindit e mi dhe familja ime në përgjithësi. Kështu që e dinja që Mimoza do t'jetë ajo që do të ndihmon në ndërtimin e karierës time. Edhe duke që kështu ka dalë në fakt, sepse ti ke arritur edhe me ardhjën e Mimozës këtu edhe pse keni kriju familje, nuk është se dritoni është ndalë, do të thënë vazhdimisht i avancuar dhe i ke realizu komplet ambicjet e tua. Kjo i bjetjet ajo të një që gruaja e duhur të mundësën të kesh jetën e duhur, jetën e mirë. Definitivisht pas një borit sukses. Kjo është dhe mesajën e fakt që ne i duat të përqojmë dhe jo rastisht për i realizojmë këto emisione me këtë koncept, që të cilim mesajën të kërëm. Tani, unë di dhe një sekret të vogël. Nuk është fare sekret, po thjesht një detaj, jo shumë të rëndësishëm për publikun, që keni qenë profesor i Florës. E vërtet. Tani, më duket se ka ardhur momenti që për pak qasë të krijohet një lojë këtu, një situatë, dhe të ndrohen rolet, Flora ti ndoshta. Veç Valon mos i thuaj me mbon ndonjë pyetje nga juridiku se on. Ja tërheq notën. Jo, tani vetëm Pop, dritoni duhet përgjigjet, dritoni do përgjigjet, jo Flora. E dini si thon kësaj? Notën e japun. Po, desha, komisioni. Ti tregoj shikuesve se tamam kur përgatitesh për provime, mëson komplet materialin dhe kur, domethënë, të bien pikërisht ato pyetjen, të cilat nuk je përgatit, domethënë, dhe që kanë ndjenjë interesante, me ul përballë profesorit edhe ti me pas mundësi me i bë pyetje. Si po ndjehesh zotria i driton kuçi në këtë rast? Gjithmonë më shumë po binde me fjalëve të Platonit, Pantarej, gjithçka rrjedh, gjithçka ndryshon. Kështu që sot ti nuk je drejt me bëu asnjë pyetje, pyetjet i boj unë, ti thjesht përgjigjesh, okay? Okej, okay. Po mos u ngushto se të rjek. Ta ndërtojmë situatën, Flora? Mirë, vetë shta pyes dritonin se nuk është se kam qenë studente e dobët, edhe pse u dorëzova nga juridiku. Kalova në një drejtim komplet tjetër. Relativisht studente e mirë, domethënë, mbaj mend krejt gjeneratën. Po, Flora është ullë gjithmonë dy bankët e para. E vërtit. Mirë të shumë, në me thonë, shënime. Po. Po, historie e shtetit dhe së drejtës është lënderon. E vërtit, shumë. Që nuk do të pysë, sot asgjë. Jo, sot jo. Okay, atër të përgatisim, kemi gati dy karike, të ullëm unë me dritonin balë për balë, dhe kemi 10 pyetje blitz, në të cila do përgjigjet sot driton kuqi, ekskluzivisht në pasaj. Ja. Yeah. Faleminderit, Valon. Okay. Vetëm dritën nuk pranojmë përgjigje shumë të gjata, se vetë loja është e tillë. Mendoj pyetje blitz. Atër, pyetja e parë për dritën kuqin në pastel është kjo. Pse ju fute okay, Flora, një sekundë sa ta kapin kuadrin, tamam? Okay. Mendoj se mirë jemi, në rregull jemi. Po. Se ma prishë momentin, sa e para shtrova pyetjen e parë, do të vrasim. Mund do nisësh nga fillimi, sepse nuk dukesh. E ka zakon me ma prish atë momentin më të. Nuk dukesh. Okej, okay, vio. Po prish nuk ndrejt si pas një. Okej, okay, në regull jemi.
Arsyeja kryesore pse Driton Kuqi ju fut politikës? Po nuk e di. Gjithmonë kam qenë i lidhur me politikën. Më thanë, ka qenë themelues i Bashkimit Demokratik për Integrim në Çajër dhe unë pas ti... Je rrit me këtë frymë që në Pemiri duket, po. Okej. Okay. Pyetja dytë është kjo. A është Driton Kuqi ish ministri dhe ambasadori më i ri ndonjëherë, vetëm në vendin tonë apo edhe në region? Për ministër kam pas vetëm 27 vjetë, kur për herë të parë jam emëru. Ndërsa, nuk e di dhe me thana jam më i riu, ndërsa ta ka pas më tri, për ambasador... Në vendin tonë jam e sigur që je më i riu. Kretë generata, po, kretë generata ishim të rinjë atëherë, ndërsa për ambasador dhe me thënë, kryesisht më duket se jam më i riu në region. Okay. Ndërsa edhe më gjerë. Për këtë e mba rekordi, e sigurt. Po, më ka thënë disa Se unë para se të bëja këto pyetje, në fakt u konsultova sigurisht edhe me redaktorët tanë. Mosha në këtë rast të ka penalizu më tepër apo të ka ndihmu? Ta me thonë, ka pas momente edhe kur më ka penalizuar edhe kur më ka... Në qëfar momente të ka penalizu, në qëfar momente të ka ndihmu? Shkurt është një moment se përgjigjë të gjota jo. Isha atëherë koordinator studimeve disperzuara të universitetit tonë, të Tetovës në Shkup. Okay. Dhe e ke parasysh 200-300 student konkuronin për 150 vende. Mm-hmm. Edhe unë si i ri, afrohëm krejt për rreth, pysin kush është Dritoni, se të gjendi kushtinë në Shkup që e kemi, e kam njërin. E kam njërin. Që të regjistrohet në universitet, në fakultetin juridik, ose në psikologi aso kohë. Edhe unë afrohëm, kishtë arë një sigurim i ri. Edhe më thotë, ti djalo, shkom për të rend atje. Kam mendu se kam qenë student. Për shtypjen e parë... Dëse ke pas shumë rast të tila. Për shtypjen e parë, ndoshta u duke miri, por mund të pyt një person me të cilët kam bashkëpunu, në fund, do me thënë, nuk u ka pengu mosha dhe dukja ime. Pozitivisht. Tani mbetet atyre, okay. Ata të konstatën. Pyetja e radhës është kjo, Driton. Çfarë të ka ngel peng që nuk arrite ta realizosh gjatë një viti e gjysëm si minister i ekonomisë? Aso kohë një gjë më kam betur pa realizu që e kisha shumë mëndje, shumë tjera realizohen, dhe me thënë revitalizimi i qarqis, pastaj hapja e minjeres Letovë dhe të Renicës, zone e lirë ekonomike u hapë në atë kohë që isha minister i ekonomisë, Universiteti Nën Tereza u themelua mua atë kohë, dhe si gjenerat, dhe me thënë, kemi shkëllqy, kemi bërë shumë punë, Një projekt të cilin e fillova dhe nuk arrija ta përfundoj për shkak të lasheve politike ishte dhe që e kam, domethënë, mallt për ta kryer ndonjëherë, është që zona e Vizbegut të jetë zonë lirë ekonomike. Okay. Domethënë aty ka biznes të papar, të domethënë modele suksesi, të cilët duhet domethënë vetëm të rumbullaksoj me emërtimin dhe definimin e një zone ekonomike dhe t'i plotësojnë gjitha kushtet. Edhe okay. Benefitet që i ofron një zonë. Ok, dul politikanin nga Dritoni në këto momente, në këto përgjigje. Pyetja e radhës për Driton Kuqin është kjo. Jeta politike, a ta ka vjedh kohën e familjes? Po. A pendohesh për këtë gjë? Shifni, proceset duhet të vazhdojmë, të hecim. Dhe me thonë, dikush duhet jetë iniciatori. Prandaj ata të cilët ankohen dhe njëherë sepse nuk kanë mërinë dhe një pozitë, është mirë që pasit martohen, mos rrinë vetëm të shpia, po dalin, të ngrejnë telefonin, të dalin me qytetarët e kështu me radhë, më thamë. Po e ma ka vjetë, kërësisht. Okay. Me qenë se Donika nuk e kemi sot në studio, pyetja e radhës është kjo. A është Donika qika e babit dhe favoritja e Driton Kuqit? Po, definitivisht. Ajo është qika e babit. Ne 30 vite nuk kemi pas motër. Edhe Donika po shkëlqen dhe ka Besoj tama ka mbëlsu shpinë. E ka mbëlsu definitivisht. Po. Shtëpinë tuaj, familjen tuaj. Kush janë shokët e tu më të mirë nga BDI? Unë kam shokë në të gjitha partitë politike. Më thonë, ua them me sinceritetin më të madhë. Në LSDM, në VMRO, në BES, në Aleans, e kryesisht në Bashkimin Demokratik për Integrim. Aty kam shumë shokë dhe miqë nga shumë qytete... Miqë të më të ngushtë. Që kemi fillu nga 2002-shi. Ndërsa më të ngushtit janë pa dyshim, më thonë edhe i përshëndes, gjenerata e artë e ministrave të rinë të Bashkimit Demokratik për Integrim në vitin 2016, ndoshta në periudhën më të rëndë të demokracisë apo të vendit tonë, jemi ballafaquar me sfida të ndryshme, kështu që ato ndoshta mund të them se hinë në atë. Edhe pse
këtu, domethënë hyjnë edhe shumë shok të tjerë. Nuk e dyshoj. E miq të cilët kemi qenë në sfida të ndryshme. Fiton emra. Sigurisht. Pyetja, të kërkojmë emra, si thua? Po, emra. Hajde tre emra. Tre emra. Tre emra. Okej, tre të tjerët mos i dhrohen se e di, të tret e dim, kështu që nuk ka nevojë me përmendje. Po mirë, ne nuk e dim, ne duam ta dim bashkë me publikun e pastaj. Beso që të tre e dim. Okej. Po. Të tre e dim. Po, e dim. Në rregull. Vijojmë me pyetjen e radhës. Pse nuk je pjesë e politikës së brendshme të shtetit dhe pse zgjodhe diplomacinë? Pse zgjodhe me ikën? Nuk jam të ikur në Maqedoni. Pse nuk jam pjesë e politikës brendshme? Se qeveria e Republikës së Maqedonisë nuk është qeveria amerikane që na zën kredve. Ndonjëherë duhet edhe të ndrohemi. Edhe është mirë që ndrohen gjenerata, ndrohen ministra, ndrohen drejtor, që të bëhet më lehtë aspekti komparativ i njerëzve, se kush si ka qenë në raport me qytetarët, në raport me proceset shtetërore e institucionale kështu me radhë. Pse zgjodha diplomacin, kam pas një arsye personale, por edhe është një moment i caktuar që pas mbarimit të doktoraturës, dhe më thonë, pas një jetet bujshme dhe sfidave akademike, më duheshte diçka që do të ma begaton ndoshta karrierën, okay. Edhe të jem më pranë familjes 4 vjetë. Bukur. Duke marrë parasysh që e përmendëm edhe pak më herët, je një profesor universitar shumë i ri në moshë, na pak në aso kohë e ke qenë shumë i ri. 21 apo 2 vjetë kam qenë asistent i ri, Mandej. Ty kur të kam ligjeru, dhe thonë që aty të 23 a 4. 23 ose 4, ok. Ndërkohë që ne kemi qenë 18, 17-18. A të kanë ngacmu ndo njerë studentet? Dritan Kuqi. Mi mos a mos në ndëgjo. Mbili vesht. Ki qenë student gja ime, të regoti i më mirë, ndoshta e din. Po me qenë se ta ka vënë synin kusherina e mi mosës, do me thonë edhe kjo mund tjetë një ngacmim në një farë mënyra, pa, me testu se a je i duhuri për kusherirën e vetë. Ndoshta atëher kanë ngacmu, po tani që po dali në shënjestër disa elemente të bardha në kokë, nuk besoj më që dikush më ngacmon. Që mimoza mund të rinë rehat. Okay, rehat mund të ndërhyj vetëm pak. Patjetër. Elementet e bardha kanë dalë, po kanë dalë disa elemente të tjera pozicione më të fuqishme. Vazhdojnë tani. Kjo që edhe këto elemente nuk është të lënë keq. Po, po. E balancojnë elementin me elementin. Dhe pyetja e fundit është kjo. Driton Kuqi, a të ka detyru gruaja me u kthyn në Norvegji? Jo. Sikur të më detyronte, sot nuk do shkoni në Norvegji. Okej. Në rregull, faleminderit shumë. Kënaqësi. Okej. Atë në përgjithësi mund ta ndihmoj që ti të shoh që patë rastin edhe ju me e njoh pak më tepër Dritonin. A valon? Po. E njohte pak më tepër Dritonin në përmjet të këtyre pyetjeve? Okej, vetëm ta marr edhe këtë një sekond. Shumë më shumë, sepse pyetjet blic janë gjithmonë ata të cilët mundsojnë përgjigje shumë më konkrete, sesa më i shpejt në fakt, po. Sesa pyetjet e tjera të tërthorta që secili politikan din. Bëhen konfuz edhe secili politikan di që ta menaxhoj situatën për dal nga situata dhe për të dhënë një përgjigje siç e dim ne gjithmonë që japin politikanët. Okej. Mendoj që është momenti që kemi një hapësirë shkurtër publicitare. Atë shkojmë pak minuta marketing, të rikthehemi sërish në studio për të vijuar me pjesën e dytë. Në pjesën e dytë fokusi do jetë tek ata dy bukuroshët më tepër, kështu që mos u largoni nga ekrani i televizionit 21. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're straight, faces come out of the rain. When you're straight, no one remembers your name. When you're straight, when you're strange, when you're strange. I'm there. Atëherë më rikthyer në këtë pjesë të dytë të emisionit Pastel, në këtë P2. Po jetë. Dhe normalisht do vazhdojmë me pyetjet. Me qenë se tham që fokusi kryesor... Nuk është mirë puna se ka pregatit pyetjet. Me qenë se fokusi kryesor dhe jenë fëmijet... Jepi. Gjeja e parë kërë e pyet dikëndin, kur njoftosh është emër mbi emër. E pikërisht me qenë se tani do flasim për fëmijet, gjeja e parë që më vjen ndërmend të pyet Driton edhe Mimoza gjithashtu, pa u ndar, kush ua ka vënë emrat fëmijëve? Që Mimoza në
Pasi që kisha, jam lindë dhe jam rrit jashtë, edhe nuk kisha shumë njohuri me emrat shqiptarë dhe thuajse. Po, e marrim të shpia, ta japim dhe shpia ta. Do me thanë, duhet pa titër mi abu dhurat një mikrofon djallit, se e ka përqy shumë edhe i vetëmi që s'ka mikrofon. Do me thanë, ta hequn mikrofonin t'ja japë se i ka ngjitë. Sheri shpis. Po. Të tre emra të unë, valon. Po, se ishte duke. Edhe thësha, driton ti zgjede se vetëm tjetë diçka unik, edhe me do me thanë një shqip të mirë. Edhe kështu që dritoni i ka zgjedhë të djemët. Edhe të tre emrat i ka zgjedhë dritoni. Po, atë Donika, atë Donika kisha edhe une do emra kështu. Ama prap dritoni i diki ma do emra tjera që janë ma me vlift edhe... Eta. Amo... Eta. Po, s'pajle ratë ma. Eta. Dhe... Dhe kemi një mikrofon edhe qoftë edhe jo funksional të amare, ma. E pas kemi, valon mere mikrofonin, t'ja vendosim që letë bëhet ratë, pak dhe që mos ketë problem në muza dhe risa fletë dhe isa përgjigjët. Që edhe për ty një mikrofon. Njëti me mikrofon. Tash je njëjt me neve. E pas edhe veja mbrapsht. Ta njëtë se mere vesht. Ok. Ok. A jemi të ashtë, a jere hatë. Po. Ate Donika e kumë deshtë emrin, qysh prej shumë ma e re, edhe e vendosa une. Ok, në të Donika pas ka qenë të vendimi përbashkë, ty të dyve? Po, po. Të ndalimi pak, emrat janë këshu, Vatan, Arvanit dhe Donika. Unë do të nga të smoj pasaj t'i bëjë elaborimi si do vetë, ose si është e vërteta. Vatan më gjason shumë me... emër turk, edhe pëthem pëse kjo emër shumë turko-shqiptar, pëse kjo zgjedhje? Të trija për zgjedhjet kanë qenë kryesisht adetare. Vatan peshon shumë në shtëpinë tonë, në familjen tonë. Kam qenë valtar dikun 15 vite në ansamblin e Minduraku, në Ibe Palikuq, në Karçiak. Dhe kur shkonim në Turqi, në bajment, shkum gjithë ta vizitojmë një plak të shkupit, i cili ishte i semur. Dhe ne trokasim në derë dhe del një fëmi dhe me thonë shqiptar në bursë dhe thotë, unë i thomë, ku është dede, gjyshi, pak, thotë gjyshi, edhe me atë shqipën e ronë, thotë ka shku të vatani vetë. Kështu që pej në moshën 15 vjetë, unë e kam ditë se gjalli, nëse një vëzoti gjallë, dhe me thonë, dhe ketë vatani. Okej. Pastaj fillon me Arvanitin, me Denitin. Po me Arvanitin se e vendose këtë emër? Po, malë për... Arvanitasit. Një pjesë të rëndësishme të popullit tonë. Bukur, në regull. E tani, unë duat apyës, mi mozët dhe të regoj se si është si baba dritoni? A është nga ato babalarët themi më trept, ose është më tolerant, ose është tipi që jep shumë dashurin dhe i fëmive? Sëpse kemi lojët ndryshme të babalarëve, në intereson dritoni si është si baba. Dritoni është shumë i mirë me fëmit, din të bëtë edhe i rept, është edhe tolerant, ama e shofë që në shumë aspekte fëmit nuk, kur janë shumë të zhurshme, ka do ditë që nuk ka fjalla e me efektiq, shofë që fjalla dritonit shumë ma peshka të këto. Ama është i përgjithshëm, është shumë i përgjithshëm edhe... Edhe, qa jo? Okej, përse kjo është mërë. Po cili nga fëmijët në gjanë mësë shumë ti nga karakteri me dritonin, dhe cili apo cila, me qënë se kime dhe Donika në këtë mes, në gjanë më te për me mimozën, me qënë se mimoza ta e bindje në një vajze, një grua, një femre shumë të qitë, shumë ashtë të qiltër, dhe ta të reguim se kush nga fëmijët me cilin nga ju në gjanë më te për. Ha, drito? Vatani edhe Donika me fizionomi dritonit më shumë. Ama e Arvaniti më duku që ma shumë ka ona i e me si fëjnë, mu ma shumë. Ok, fizikisht, po, duke që të në gjallë kjo është një bjallë. Ndërka që me karakter, besoja janë edhe të vegjër? Po, me karakter, Vatani më duku që është edhe si dritonin, në shumë aspekti, po edhe si une. Në të në gjenë edhe vetën edhe dritonin në momentet të caktuara, ok. Tani, duat apyës Arvanitin, kushta ka bërë? Frizurën, atë modelin e flogëve. Dhe një zoom me kamerë një lutëm, sepse kjo frizurë duhet pa tjetër të fokusohet, që ta shojnë gjithë qikusit, se është shumë e bukur. Ajde ta shna trego kushta ka... Mikrofonin tjetër, mu t'ja aproshë. Kushta ka bërë frizurën, vëbë?
Kush ti ka ndesh flokët? Mami. Kush? Mami. Mami, okej. Këndë dhe në ma shumë babin apo mamin? Mami. Okej, okay, kështë nuk e patë problem. Kje ishte se më përgjigje. Arvanitin e kemi i shiri në shpis. Edhe Arvanitin ama se pas ka probleme i thonë krye... Gjona Troq. Po edhe krye fort o shumë, kështu kur të vendosë diqka, kemi pa tjetër të angojmë, pak kështu edhe dritoni është, po pak edhe kështu. Pa tjetër të angojmë. Shtu që... Vatan, ti kushti ka regullu flokët? Mami, një që ki. Dhe ty mami. Mami, të me thënë e pas këni stilistin e shtëpis, kam për shtipin edhe dritonit ja ka regulluar flokët, ose jo? Jo, mu Burhani e kemi aty në qajrë një edhe që e përshëndet. Dhe dritoni mu mami. Vatan, po ti pak merët në të pyta dhe risa ke ishim duke ndjek marketing, thash kënë e tonë ma shumë mami ose babin, më tha të dhëtë njitë, po thash 1%, 1%, më shumë ajtë në ato i thash, 1% cilin e tonë ma shumë mami ose babin. Mamin? Babin. A, babin, okej. Okay. Okay, ta shë kuptim cili është djali i babit dhe cili i mamit. PlayStation ma 3 e fitove. PlayStation ma 3 dhe të fitove. Okej. 4-5 cili e këmë i riu. Nuk jam në rjetë. Pesa pas ka dalë. Në okej. E pleni kur shkone Andeja. E me qese po flasim për Norvegjin, balon unë kam edhe një pyetje për Arvanitin dhe Vatanin, me qese ata do ndrojnë komplet realitetin, nga Macedonia, do shkëputen, do shkojnë në Norvegji, shokët, shoqet që i keni këtu, si do ja bëni? A Vatan? A ke ndonjë shoqe për të përshëndetur tu Vatan? Ke ndonjë shoqe pak më speciale nga shoqe tjera? Në shkollë? Në shkollë ose në lagjë ose kudo qoftë. A ke ndonjë shoqe të veçantë që kam vetë mungu kur shkosh në Norvegji? Do i kam, do si ka. Do i ki, do si ki. Po një ma speciale një kom dëgju. Mos përmend shoqe se na del probleme në i prind aty. Kom dëgju nga kurime të sigurta që e ke një shoqe për cilën kam vetë marrë shumë malli kur të kthehesh në Norvegji. Ta. Ta? Ne, kush është? U skuq. Ka ne ke shok, mami, ma të afer. Shok? Pa, shok të afer që i ke në shkollë. Kam vetë marrë malli. Po, që kam vetë marrë malli. Po, që kështë në Norvegji, sigurisht. Indrit. Indrit? Okej. Po tjerë ke? Ke tjerë përveç në dyrë? Shoqe, po mos e ngushtoni, se... Po unë... Po edhe na del problema ti ma familjen tjetër në shkote. Unë jam e sigur që shoqe a, në qofë se është duke na pata një, e din se cila është. Po, ajo e din, ajo e din. E përshëndesim shoqe, e Vatanit, të qofë se përra ndi kani. Okay, tani, për vete nuk dhe përgjigje, driton. Edhe djali, thëtë mos e ngushtoni, nuk je përgjigje. Do lesht flasja, po jo? Okej, okay. Atër këshu, sa driton, e përmendi pak më herët Flora tek pyetjet blitz, sa të ka vjedhur kohën e familjes politika. Tani më thuaj sa ty të jepet hapësirë kohore për të ulur me fëmijët, ndoshta të bësh detyrat e shtëpisë ose të bësh në një lojë ose të shosh në për sport diçka të merren. Po kohët e fundit do të thonë kryesisht kam më shumë kohë. Vatani po luan në grup moshat e reja të klubit futbollistik Shkupi. Tani Vatanin e kemi më klasë të tretë, është klasën e... është pak më avancuar se vjetë, edhe kryesisht punoj me... më shumë me Vatanin. Ndërsa Arvaniti është në atë moshë ku akoma, dhe me thonë, është në periudën nivelin e lojrave. Mm-hmm. Më pak i përkushtojmë në këtë aspekt, aspektin e edukimit, ndërsa te Vatanin jam për momentin më shumë i përkushtuar, shpresoj... Arvaniti me pak fjallë është bosi i shtëpisë, do me thënë. Po, kryesisht, me pak fjallë. Shka të bëhet. Fjalla e fundit e shtëpisë. Po, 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 edhe sot kur e morë vesh që do dalim në... në Unisë Mirë, do në sa më tha Valoni, i tregova në shtëpi edhe kjo vëndaj kush që duhet në ardhë. Pa tjetër më tërë. Pa tjetër. Edhe shumë mirë ka bërë që ka ardhë. Duket sa i vendosur është, donë të mikrofon ose s'ka. Tani edhe arriti qëllimin. E arriti qëllimin. Si baba i ti. Po pra ndaj sa në nga babi për t'i arriti qëllimet e vita. Kër jam si ndi qka, ja bot, ja plas. Në ndërkohë po shoh edhe disa fotografi shumë të bukura të familjes Kuçi, të cilat ne i kemi siguruar dhe duam t'i shohim derisa ne bisedojmë, ja e kemi në ekranin brapa, po e shohim edhe Donikën. Ka foto shumë të bukura familjare, i kemi edhe gjyshrit në mesin e tyre. Dua ta di sa janë të lidhur fëmijët me gjyshrit, me prindrit e Dritonit, meqense prindrit e Mimozës sigurisht i vizitojnë pak më rrallë, shkaku që jetojnë në Norvegji. Sa janë të lidhur fëmijët? Vatani ka qenë shumë i lidhur me babën tim, i cili tani më është i ndjer. Okay. Dhe shpesh edhe i mungon, shpesh edhe i kanë ato komunikimin e bestytnive që aja ka lanë. Okay. Kryesisht edhe me nanën janë të dy
të tretë lidh, pasi që Donikën tani Donika është në shoqëritë të nënës. Mund të them se nuk ka gjyshe, nuk i bizohet. Sigurisht, në me qenë se pash fotografi, kërkojnë ndjesë se nuk isha informacion që baba juaj ka ndruar jetë, po, që e kujtohë pëshqipet. Edhe me qëllim, dhe me thane, kemi okay, që ta kujtojmë gjithsesi se e kemi aty edhe një, dhe me thane, se cila fotografi ka nga një motiv, e kjo është fotografia që peshon shumë, dhe me thane, në momentet e prezentimit tim të doktoratit. Po, këtu po e shojmë komplet familjen, është po, këtu kemi qenë para 2 viteve. Këtu është dritoni me Donikën. Po, me princezën e shtëpisë. Këtu jeni diku në dasëm, a? Po. Okej. Foto vërtet shumë të bukura. Ky fotosesion ishte i mrekullueshëm. Ne na pëlqeu shumë derisa po i montonim. Vërtet foto shumë shumë të bukura. Ja dhe princesha. Ai çfarë më shkon mua tani ndërmend të pyes, megjithëse me kaq shumë dritoni me kaq shumë dashuri e tha princesha e shtëpisë. Sa mund t'i vim mimozës si natë që ndoshta fëmijët mund t'i kanë marr, t'i kanë marr fokusin e dritonit ose s'të kanë marr fare fokusin e dritonit. Që ka pas të kjo. Ti princesha, ose mbretresha, me që se tani princeshën e ke. Po tash, ka kalu maja ko, fëmit janë në qendër të vëmendjes. Sigurisht. Sidomos vajza që të është dritoni edhe motë nuk ka pas. Edhe mbas dy djemve na erdhi si një dhuratë prej Zotit, kështu që se kemi se ka ja vëmendjen, mas shumti në shtëpi nuk ka asnjë problem as për mua, as për fëmijët. Për kujdesin ndaj të dritonit. Jo, jo. Jo. Nuk e besoj. Ja. Menaxhim këtë punë ka. Po, po. Po më qenë se edhe pa ko ju do ikni për në Norvegji dhe sa ko ju kanë ngell driton kur fillon themi mandatin tënë si ambasador në Norvegji? I keni bërë valizhet gati? Janë konsumuar kryesisht gjitha procedurat okay. formale dhe juridike, tani më po pritet një caktim i datës nga ana ime. Unë po mundohem me shtyja. Me shtyja? Ndërkohë që më mos besoj që i konvenon pjesa që i të jo, shtyja datë. Kisha edhe disa përgjithsi, për shembull sot kam pas dy provime të fundit me studentët në Universitet Tetovës dhe nuk është mirë për shembull edhe pse nuk dyshoj, i respektoj gjithë kolegët, por ajo gjeneratë që ka filluar me mua është mirë që provimet e fundit, domethënë, ti mbaron me mua dhe mos ti lë ashtu domethënë. Duhet të jemi përgjithshëm ndaj kritikës e fenomeneve, edhe kështu me pak mall domethënë, po ri dhe po shfrytëzoj këtë ditë që të shmallem me gjithë ata rreth shoqëri të madhe jo të vogël që e kemi. Okej. Okay. Po Mimoza me qenë se ne e përmendëm më herët ka ardhur dhe është martuar me Dritonin si një vajzë shumë e re 19-20 vjeçë e tani po kthehesh vetë katërta në fakt atje. E pesta kërkoj ndjesë si kemi të ligë vetë pesta në Norvegji. Ke plane tashmë se me çfarë do merresh atje, me qenë se fëmijët besoj do presësh Donika dhe pak tritet të aktivizohesh edhe ti me punë atje, me qenë se gjuhën e din, je shkolluar atje. Cilat janë planet e tua kur të ktheni në Norvegji? Po, tash fakultetin e mbarova këtu, si mësim dhe nëse anglishtës. Okay. Edhe shpresojmë tash edhe atje të vazhdoj. Me si mësim dhe nëse anglishtës? Po, po njëherë du të pauzoj pak deri sa të adaptohem, me fëmiti të adaptohem në shkollë, në qerdhe. Po ashtu dritoni, mo dritoni nuk e kam edhe shumë gajlë, se kjo adaptohet shumë shpejt. Ama pres një erë. Si t'ja kesh gajle në dritoni, ti do jesh shpitan dhe dritoni? Jo, po tham për punë, për gjuhë, kjo ja del. Ku do qoftë me shku ja del, po për fëmit, pres një erë, shka ku i fëmive të pak të adaptohen, po. Dritoni, përmende që shumë tani po qmalesh e po bën të ritualit e ndarjes. Jo, blare, se 4 vite, në kërim 400. Sa je person këshu emotiv? Po nuk i ditë, bëjnë 4, pas të shtohet edhe një tjetër. Po, nuk i ditë edhe s'njerë. Ndaj gjërave që me vlenë, jam shumë emotiv. Je emotiv? Po, nuk e tregoj këshu, nuk e... Po, valon me qenë se më duket se ka ca procedura pak më rigoroze të ambasadorove, se nuk mund të vinë sa herë që kanë dëshirë. Po, nuk mund të vinë. E këtë duat të vinë. Po, Vizairi punon, më thonë, prej shkupit vinë me tjerë. Po, qështja procedura më është pak e vështirë, se Vizairi gjithë se si fluturo. Jo, e kishte fjallën që i shkojnë njerëzit atje të takojnë. Njerëzit atje, po. Një pastel kështu si jeni me bashkë. Dvim komplet tua. Ju presim atje na. Dakor, atëherë intervistën e parë ekskluzive si ambasador do japësh për ne, ha? A premton? Po kry. Okej. Po kry. Se premtoha, po ju duhet me më thirr, domethënë e realizoj. Ju ne kemi këtë si dokument, kështu që ne ta rikujtojmë sa herë që ti harron. Ne e mbajmë fjalën, ne e mbajmë fjalën.
vajnë fjallë. Okej, atërë ne kemi arritur gatin në fund, në fakt, besoj, keni dëgjuar për Dritonin dhe për Mimozën, gjërat të cilat i kanë ditur vetëm familjarët, bile zbuluam edhe gjërat që nuk i kanë ditur asë prindrit e Mimozës e asë të Dritonin, që kjo është dhe qëllimi këti emisioni, që ne të silim pozitivitet dhe të silim mesajës sa më të mira dhe motivu, se urdrove. Kam përshtypjen se sa të arrinë në Norvegji, gjë e parë që do ndodhë dhe julin të dykëm kryqë dhe tani ma të regoni si është historia ta ma me njojës të vaj. Tek Mimoza më duket ka punë kur të kthehet në Norvegji, ë. Shpresoj shumë që se kanë po e kanë ndjekë intervistën, nuk e dyshoj. Kret janë të ndjek. Është dalja e parë në Mimozës. Ëh, e di. Kjo kundërshton publik, domethënë dalje publike. E di. Edhe më tha sot do të jetë edhe e fundit. E di, unë sa kam insistuar lon. Jo, e fundit nuk është sepse premtimi u bë, do vim atje në ambasadë. Ka 5 ditë që po negociojmë Flora me mua, unë me Mimozën. Për ta bërë. Edhe realisht gjithë ato si i kishim ato pritshmërit, ndoshta mos ketë në i probleme e gjuhën, nëse kështu i ka kaluar për mënyrë perfekte. Jo, të dishat ta teme dhonë që Mimoza nuk pas ka as pak probleme me gjuhën, që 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 ka shumë e Flora me cilën fjallë më ka bindë mu për ta bindë Mimozën. I tash Dritoni, tash Dritoni, dhe gjëmë këtu, tash ti e ke bindë Mimozën me këtë prej Norvegjien, Macedonijës, po e bindë më ardhë në mision. Edhe Dritoni, ata i tregoj dhe ti që kam të e mandej, si përgjigje, da, me këtë dalor që i e qajirit. Okej, Mimoza na premton që nuk do jetë intervista jote e fundit kjo, të lutem, se ishte shumë e mirë, seriozisht. Po, pasi që kalu mirë, besoj që edhe ta bëjmë edhe një intervista të radhës. Ambasador Dritoni, edhe pastaj ti e vendosë. Jo, e shofim, e shofim. Atër ne ju falemdërojmë jarëzakoni shumë që ishi pjesë e kësaj puntate. Këti epizodit ditë sot me me këtë puntatën, pastaj na shkruajnë aty që pari vjen puntata. Në këtë epizodit ditë sot me dhe uroj që të shihemi përsëri në raste të bukura si ky që ndodhi tani. Ashtu, Driton, faleminderit shumë që vinte edhe Mimoza dhe që sollët një atmosferë shumë të bukur dhe familjare në studion e emisionit Pastel, bashkë me dy bukuroshat dhe Donikën, të cilën ne edhe një herë përshëndesim, edhe besoj është me nënën tënde. Ju përshëndesim familjarët edhe të Mimozës edhe Dritonit, edhe ju dëshirojmë vetëm të mira. Të keni kujtime sa më të bukura si familje. Faleminderit që ishte deri aty që kishim sot. Faleminderit. Shumë faleminderit. Atëherë valon ne këtu po e mbyllim, kemi një fundjavë që na pret, mirëpo ne edhe fundjavave punojmë sepse kemi një javë tjetër me shumë surpriza, me musafir po aq interesant sa me këta me të cilët edhe ekskluzivitete pa fund, të pathëna, gjëra të reja, aktualitete. E mbi të gjitha tani ju përshëndes edhe unë për të fundjavë, paqë një fundjavë të këndshme të paktën ju. Se Valoni do ketë një fundjavë shumë të bukur, kogja të bukur. Të bukur. Valoni do uthoj, do me thënë. Në kryshin e kuq. Fjallën e fundit ja japim Jonit. Po, pa tjetër vetëm duat falenderoj brendin Mango për veshjet e mia si gjithmonë dhe ju dëshirojmë një mbrëmje të bukur, duke ju lënë takim sërish ditën e hënë me mua se Valonin do e kemi diku tjetër në përbot. Nuk e di, mund të jemi edhe në online. Joni, faleminderit shumë që ishe me ne sot e përmbyllim me ty si gjithmonë. Dhe pasia për në fund, ëmbëlsira për në fund. Shipemi. Mama, take this badge from me. I can use it anymore. It's getting dark to see. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Ooh.